Njëri pohon se po fiton 22.000 pound në muaj nga shitje gromësirave në shishe dhe ujë të ndotur të banjes në OnlyFans, Curtis Gibbs, 25 vjeç, thot sa i merr kërkesat të çuditshme në punën që bën, duke përfshirë këtu shitjen e çorapeve të tij të vjetra. Ai thot se që kur u bë pjesë OnlyFans me kohë të plot, të ardhurat e tij janë deri në 22.000 pound në muaj. Ka marr rrezikun të lija punën time për të ndjekur OnlyFans dhe pothuajse trefishova të ardhurat e mia mujore në muajin e parë. Lista është e pafund kur bëhet fjalë për kërkesa të çuditshme. Një djalë donte që unë të pija një shishe Coca-Cola, të gromësisja në një kavanoz, ta mbyllja kavanozin dhe t'ja postoja atij. Kur punoja me pakicë, paga më e lartë që do të merrje është 1200 deri në 1300 pound në muaj, por me OnlyFans, muaji më i lartë deri më tani ka qenë 22.000 pound. Thunder të tjera Curtis. I riu fillimisht filloi të postonte në sajtin për të rritur në vitin 2018, por thot se nuk filloi ta merrte seriozisht si një opsion karriere derisa u largua nga puna në nëntor 2019. Tani ai bën një jetë luksi duke shitur gromësira.